13 orë data sot. Sot anë juftuen që ku vëndi këtë të jinte nuk do të ketë mbledhje. Gjanë gjinë edhe këtu, në salën e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Ndërkohë që ku vëndi nuk ka punë këtë të jinte në salën së plenare, unë presë, vazhdoj të presë, që nisma ime ligjore. Pareqitur 6 muaj më parë këtu në ku vëndë, për vendosur rregullën në tregun bujqësore blektoral. E mbi gjitha, për të bërë të mundur që buqit të jenë garantuar në të ardhurat të tyre, nuk do të shqyrtohet ende. Sinqerisht nuk kam asnjë përgjigje. Sinqerisht askush nuk më thot asgjë. Nga njëra anë, nuk kanë kurajo të thonë që janë kundër asaj nisme, sepse i bie, t'jen kundër asaj gjendje që është atje poshtë në teritorë, e mbi gjitha t'jen kundër buqve, nga anë tjetër, lënë në heshtje. Gjithë shka që unë them lidhur me këtë nisëm, merë si përgjigje, heshtje. Sinqerisht, nuk e vuaj mungesën e respektit, në planin human, në planin procedural, në planin ligjor, në planin institucional, fare, kam pare dhe më keqë se sa kaqë. Për në kram tjetër, sinqerisht, ky është një respekti munguar, për gjithë popullin e bujqësisë, për punëtorët e bujqësisë. Me thënë drejtën, në këtë pikë, sinqerisht nuk di çfarë të bëj më shumë. Nuk di se si duhet ta bëj punën time si deputet, në shërbim të njerëzve që më kanë votuar, e ndaj të cilëve janë betuar se do t'u shërbej. Sinqerisht, po e përsëris për të disatën herë, nuk di çfarë duhet bëj për te i kësaj. Kur i hyra kësaj pune, pa diskutim që nuk e mendoja deputetin thjesht e vetëm si honor, si vanitet, si që në kuvëndin e Republikës Shqipërisë gëllon. Ky zanat, si i tillë, nuk kam nevoj fare për këtë gjë. Në besoni, kam nevoj që të bëj punën time e të përmbush detyrimet e mija për kundrejt bujqve e blektorve, atyri që më besuan e më risollën këtu në kuvëndin e Republikës Shqipërisë.